Aktualisht kemi të konfirmuara me diagnozën COVID-19 në total 29.837 raste, duke prodhuar kështu një incidencë prej fillimit të pandemisë prej 1.022 rastesh për 100.000 banorë, duke bërë një krahasim me rajonin dhe me mesataren e Europës, kjo incidencë është më e ulët se incidenca pra mesatare e rajonit dhe incidenca mesatare e Europës. Po ashtu, shtimi i rasteve të konfirmuara ka shkaktuar dhe një rritje të mesatares javore të rasteve prej 429 raste në javën e 45 të pandemisë në 518 raste në javën e 46 të pandemisë. Prej rasteve të konfirmuara në javën e 46, 52% të këtyre rasteve pra të prekura nga COVID-19 janë femra dhe 48% janë meshkuj. Me rritje në numrit të rasteve të konfirmuara, vrehet edhe një rritje lehtë e rasteve aktive, duke i quar rastet pra aktive në 14.975 raste, apo 526 raste për 100.000 banorë. Përsa i përket fataliteteve, aktualisht kemi 626 humbje jete, që i korespondojnë 22.7 fatalitete për 100.000 banorë. Mortaliteti, deri sot, mbetet më i ulët se sa mesatarja e vendeve të rajonit për 100.000 banorë, dhe vlerësohet se java e 46, pra, është java ku kemi patur edhe një numër të madh fatalitetesh, që i përket grup moshave 65-74 vjeç dhe mbi 75 vjeç, që përbëjnë edhe 69% të fataliteteve në javë. Situata në spitale në të tre strukturat e dedikuara për trajtimin e rasteve COVID, aktualisht kemi të zëna pra 420 shtretër, rreth 15-20% e shtretërve, pra është dinamika e shtretërve të lirë në tre struktura, ndërkohë që struktura e katërt, pra COVID-4, është gati në momentin që do të kemi një zënje pra të shtretërve në tre strukturat e para. Lejoni që të vlerësoj gjithë punën e madhe që po bëjnë mjekët në vijën e parë të frontit me këtë smundje, por edhe armatën e palodhur të mjekëve dhe infermierëve të sistemit tonë përsor, që prej ditës së parë të kësaj pandemie janë të përfshirë maksimalisht në kujdesin, ruajtjen dhe mbështetjen e çdo qytetari përsa i përket shëndetit të tyre. Nëse do të kalonim shumë shkurt në vendimet e ndërmarra nga Komiteti Ekspertëve që në fillimin e kësaj pandemie dhe shpjegimit të masave, qoftë përsa i përket mbylljes parë dhe më pas lirimit masave, më pas përfshirjes së masave me intensitet të ullët të të mesëm ku aktualisht jemi, më lejoni të them që kemi ndërmarrë rreth ose eksaktësisht 13 janë masat apo ndërhyrjet që janë ndërmarrë përgjatë gjithë kësaj periudhe 9 mujore, duke filluar nga marsi, 10-15 mars me vendosjen e masave të izolimit për qëllim të kufizimit për hapjes së virusit, më pas dhe ashtu si kur se tashmë ne të gjithë dim Shqipëria arriti të kufizonte për hapjen e virusit fal masave që u morën në një kohë shumë të shpejt, në dha kohë të përgatiteshim dhe duke pasur strategji për sa i përket luftës me këtë virus të rrezikshëm, kemi tre dokumenta të përgatitur nga Komiteti Ynë i Ekspertëve me mbështetjen dhe ekspertizën e Organizatës Botërore të Shëndetësisë dhe ekspertëve ndërkombëtar për sa i përket
marjes së masave, vlerësimet në dinamikë të situatës, gjë që na ka sjell një mundësi më shumë për të patur edhe rezultate konkrete dhe një operacion të vërtet për sa i përket ndërhyrjes në kohë me masat e marra në kohë në momente të ndryshme të epidemisë. Në prill kemi vendosur të hapim aktivitetet me risk të ulët, duke filluar gradualisht me hapjen e aktiviteteve ekonomike. Në 18 maj, ku kujtoj që kemi patur vetëm 2 raste të prekura pozitive, pra, në ditë, është bërë sërish faza tjetër e hapjes në kuadër të strategjisë së rihapjes të parashikuar nga Komiteti Ekspertëve me indikator specifik për fazat e rihapjes, pra në muajin maj, ku të gjithë aktivitetet ekonomike përveç transportit publik dhe aktivitetet sportive shkollave janë hapur, ndërkohë që nga një qershori ku është konsideruar dhe hapja e madhe dhe ku në një qershor kemi patur 6 raste pozitive ditore, është lejuar gjithë lëvizja pra në të gjithë vendin, pas një kufizim, të gjithë, gjithashtu janë hapur kufit me vendet, nuk është kërkuar karantina më për personat që hynin në Shqipëri, dhe karantina pra zhvendosur vetëm për rastet specifike të vlerësuar nga Instituti i Shëndetit Publik për vendet ku kanë patur një koeficient të lartë të transmetimit të infeksionit. Janë hapur të gjithë kopshtet publike, private, nën masat e protokolleve të sigurisë. Ndërkohë që prej datës 6 qershor është hapur edhe transporti publik dhe në datë 15 qershor, Komiteti Ekspertë duke bërë një vlerësim edhe dyavor nga hapja e madhe dhe duke patur një vlerësim bazuar në disa element, duke filluar nga shtimi rasteve ditore, shtimi rasteve në spitale, numrat e fataliteteve, shtimi rasteve në terapitë intensive dhe ku raporti rasteve ditore duke marrë datën 15 ka qënë 85 raste pozitive, ka vendosur dhe i ka këshilluar qeverisë shqiptare që të vendos pra maskat e detyrueshme në ambientet e hapura.